varrimin e të vllajt. Kjo dëshmon edhe një lexova se do të jetë nesër në Kosovë, prandaj thash që i dhanë më vonë leje. Paktën kështu thuaj në media. Po, kjo dëshmon që në fakt kjo dëshmon në fakt edhe atë që është edhe jo humane, sepse në instancë fundit vdekja e anëtarit të familjes është jashtëzakonisht e dhëmshme dhe mos pjesëmarrja në ceremoninë e varrimit natyrisht që është një gjë jashtëzakonisht që do të mbetet brang zoti Kasiçi, besoj dhe gjatë gjithë jetës. Shto faktin këtu që ata kanë ofruar gatishmërin çdo fazë të procedurës për të bashkëpunuar me organet përkatëse edhe prokurorisë edhe gjykatës, edhe nuk ka pasur asnjë provë, asnjë fakt të vetën që të mos lejohet pjesëmarrja e tij në varrim, por megjithatë është një gjykat që ka anomali të shumta. E unë jam optimist që në këto në fund nuk të rezultojnë me dënime të ishkajerve të ushtrisë qendrore të Kosovës për faktin se ekzistojnë edhe dy procese para prake gjyqësore që kanë konfirmu pastërtin e luftës të ushtrisë qendrore të Kosovës dhe qëllimin e saj në vetvete, i cili ka qenë çlirimi i vendit dhe asgjë tjetër. Pavarësisht faktit që në çdo rrethon mund të ndodhen gabime, mirë, po megjithatë qëllimi i tyre dhe i popullit të Kosovës ka qenë liria dhe asgjë tjetër, dhe as ato akuza, edhe ato sajesa, të cilat siç e thashim bën nga makineria Beogradit dhe Moskës. Po, ata në fakt nuk është se po i hetojnë më tashmë për gabime, ata thonë se si një grup i strukturuar, organizat kriminale, pra ata në fakt po i hetojnë ata si zinxhiri komanduesi ushtrisë shërimtare të Kosovës. Pra nuk është se po merren më me raste siç nisi në fillim, ndërkohë që sot kemi ka rënë arsyeja për cilën u ngrit gjykata, që ishte raporti Dik Martit. Kemi parë zyrtar ndërkombëtar që kanë hedhur poshtë të gjitha pretendimet e palës akuzuese. Kemi parë raste që të kanë dalë hapur kur ata janë referuar informacioneve që vijnë nga Serbia për akt akuzën ndaj tyre. Por ndërkohë, po e përsëris edhe një herë, duket se janë shumë të rrallë zërat që flasin për këtë në Kosovë, sikur janë harruar. E thoni me të drejtë, Kosova para së gjithash, para se me folë, besoj që do duaj institucionet me thekë veçantë qeveria, Ministria e Drejtësisë, Kuvendi, të angazhohen në përmbushjen e obligimeve ligjore që kanë ndaj këtij procesi, për faktin se për njoftimin tuaj dhe të shikuesve me rastin e miratimit të ligjit për dhomat e specializuara në po të njëjtën ditë është miratuar edhe një ligj ndonse ka pak nene që u garanton mbrojtje juridike dhe mbështetje financiare gjithë personave të cilët akuzohen nga gjykata speciale. Dhe në këtë drejtim kemi pasur dhe vazhdojmë të kemi akoma vështërsi në kuptimin e sigurimit të mjeteve financiare për sigurimin e një mbrojtje kualitative. E kam thënë edhe herave të tjera që sigurimi i mbrojtjes ligjore është obligim ligjor, ndërsa sigurimi i një mbrojtje kualitative është më tepër se sa obligim ligjor, për faktin se ata nuk ballafaqohen atje me akuza në kapacitete personale, mirë po si ishkrer të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, ushtria e cila natyrisht që me aliancën më të fuqishme të botës, me aliancën e NATO-s, rezultoi me çlirimin e vendit. Fakti që ata ballafaqohen me akuza në kapacitetet të ishkrerëve të ushtrisë qendrore të Kosovës, unë vlerësoj që kjo akuzë do të bie në fund për faktin se dy prej elementeve esenciale që e bëjnë një grup të strukturuar si të tillë nuk do të mund të vërtetohen. Fakti që qëllimin e vetvete për të kryer aktivitete kriminale, siç e thash, nuk ka qenë, për faktin se qëllimi ka qenë shlirimi i vendit dhe jetëgjatësia e një grupi të tillë të strukturuar. Pavarësisht faktit që personat që po ballafaqohen me këto akuza janë njohur në kapacitete ndryshme me njëri tjetrin, mirë po qëllimi i tyre dhe i ushtrisë qendrore të Kosovës ka qenë ekskluzivisht shlirimi i vendit. Prandaj institucionet e Kosovës do duhet të angazhoheshin më shumë në përmbushjen e obligimeve ligjore, por edhe më tepër në sensibilizimin e opinionit ndërkombëtar ato që aktualisht ka ndoshta nevojë që të bëjnë të qartë që qëllimi nuk ka qenë ai çfarë në fakt akuzohen, qëllimi ka qenë çlirimi, akuzat kanë qenë jashtëzakonisht të rënda, prandaj ka qenë një keqje domosdoshme le të themi themelimi i kësaj gjykate, mirë po me kalimin e kohës, me rrugtimin procedural pjesë dërmuese e këtyre akuzave
që në bindjen time ka qenë edhe një anomali që janë ngritur për faktin se në kohën kur kanë vdekur personat si rezultati mungesës së trajtimit elementar mjekësor dhe thuhet që është bërë transplant organesh, natyrisht që vetëm një mendje e çmendur mund ta bëjë këtë gjë. Kur mund të jetë fundi, avokat? Se të pak të ndjerë nga prindi, sikur është pala akuzuese që do të pyes dëshmitarët e saj. Unë shpresoj që vitin e ardhshëm do të marrë epilogë së paku në shkallë të parë, pastaj natyrisht varet prej ecurisë së më pastajme. Me sa duket kemi një shkëputje në këtë momente, po flasim për atë çfarë po ndodh në gjyqin e Hagës, në gjyqin ndaj ish drejtuesve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, ku rasti i fundit i ndryshimit të deklaratës së një prej dëshmitarëve të thirrur nga prokuroria ka ngjallur dyshime të forta edhe për përmbajtjen e dokumenteve mbi të cilët është bazuar akt akuza i prokurorisë speciale ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakup Kresniqit dhe Recep Selimit. Ditën e nesër, me të paktën si thuhet në mediat e Kosovës, Jakup Kresniqi pritet të mbrojë në Kosovë. Ai vetëm pak ditë më parë humbi vllain e tij, por nuk u lejua që të merrte pjesë në avarim. E kam sërish zotin Bajraktari. Zoti Bajraktari, po e përsëris edhe një herë, kur pritet të marr fund kjo, të paktën në shkallën e parë, ky proces? Unë jam optimist që gjatë vitit të ardhshëm do të kemi epilog sa i përket shkallës parë, pastaj natyrisht që varet prej vendimit, palët kanë të drejtë atakimin e të njëjtit në instancat e tjera. Mirë po, për tek saj, unë më tepër jam i prirur të besoj që të konstatohet e vërteta, e vërteta natyrisht që do të jetë në favor të ish-krerëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Është po ashtu e rëndësishme, siç e thashë, kam thënë edhe herave të tjera, që rishikimi i listës së dëshmitarëve për faktin se mund kemi potencialisht deklaratat e tilla siç ishte ajo e dëshmitarës 94, kështu që me qëllim që të mos kemi situatat e tilla, besoj që pala mbrojtëse do të jetë jashtëzakonisht e vëmendshme në drejtim të rishikimit të listës me qëllim të eliminimit të rasteve të tilla kur në kuadrë të deklaratës jënë shtu fjallë cilat natërishë që dëshmitarët nuk i kanë thënë.